Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, ja ku jemi përsëri në takimin ton të së premtes mbrëma dhe kemi sonte dy të ftuar të veçantë që ju do t'i merrni vesh për një herë sapo ne të fillojmë bisedën. Është zonja Diana Kastrati, është dekane e gjuhës italiane në Fakultetin e Gjuhëve të Huaja dhe zoti Artur Spanjolli, është shkrimtar, piktor, sigurisht shqiptar, por që jeton, punon, shkruan dhe pikturon në Itali. Të kuriozitetet për këtë takim do t'i dëgjoni gjatë bisedës tonë. Mirë mbrëma. Diana dhe Artur, mirë se erdhët në studio. Dhe që gjetët kohë. Në fakt, shkaku i këtij takimi ishte sepse ne ishim para 2 ditësh në një takim së bashku, që juve kishit organizuar katedra juaj, fakulteti juaj Diana dhe ju personalisht, mbi letërsinë që shkruhet në 2 brigjet tona. Nga shqiptar, letërsi që shkruhet shqip dhe italisht, po nga autor shqiptar. Nga shqiptar që shkruan italisht dhe nga shqiptar që përkthehen. Dhe që një debat për mua shumë interesant dhe po ju mund ta shpjegoni më mirë piksynimin sa na fillën e kësaj tryeze të rumbullakët. Po. Të cilësojmë që faktikisht ishte pas disa aktivitetesh që kemi bërë si departament, të cilat kanë qenë në formën të themit të kuvendit apo të konferencës. Të më falni një pyetje, ju e quani departament tani, nuk e quani katedër, unë jam më dhe vjetër. Tjetër. Në fakt, unë jam në midis katedrës dhe departamentit, akoma nuk kam gjetë qetësinë me emërtimin. Kjo e kësaj radhe, do të thënë, ishte një ide fillestare shumë ngacmuese. Do të thënë, duke qenë departament i gjuhës italiane, duke patur në konsiderat faktin që studentët dhe fokusi i gjithë profesoratit është drejt gjuhës dhe drejt kulturës së një vendi caktuar, ngacmimi vjen në momentin që njerëz tan, të cilët pas 90-s ikën për, siç thuhet zakonisht dhe banalisht, për një jetë më të mirë. Më të mirë, po këtu më falni, këtu kemi foto që na ndjekin të takimit. Më shumë kjo është për teleshikuesit se sa. Po. Kjo është në fund të takimit. Kjo është në fund të takimit, po. Këto, do të thënë, ky kontingjent në një mënyrë të paktën në gjykimin tim, në një mënyrë shumë të shpejtë, arriti që, sepse nuk është asgjë në konceptin e historisë 10 vite, 15 apo 20. Jo, asgjë. Arritën në një format të tillë që të jenë në brezin e atyre që rifillojnë, unë do ta quaja, traditën e vjetër të shkrimit të letërsisë, prodhimit të letërsisë, e cila ka mbart vulën shqiptare, por që shkruhet në italisht. Një traditë e pak nga arbresht, por ne thash të rifilloj. Nëse deri më sot në gjitha shkollat, sistemin shkollor, ne kemi bërë gjithmonë historinë e cila është shkruar shekuj përpara, në kushte të tjera, kushtet historike të sotme sollën në vëmendje pikërisht nevojën, sepse kjo është një nevojë dhe ju e dini më mirë që jeni shkrimtare, ajo është një nevojë e brendshme, të cilës nuk mund t'i rrëshqasësh, as mund ta shmangësh, të shkruash. Do të thënë, kjo ide ishte që ne të sillnim mundësisht dëshmi të cilat ishin direkte, dëshmi të njerëzve bashkohore, të këtyre penave të cilët kishin arritur, mund ta quaj kështu, të çanin tregun e letërsisë apo të prodhimit të letrar në Itali, dhe nga ana tjetër të sillej një tjetër dëshmi. Pra, në fillim kishim këtë nevojë që të kishim pranë nesh, si Artur Spanjollin, Arben Dedjen që thirrëm, Griselda Dokën, dhe janë shumë të tjerë, të cilët vërtet kanë dhënë një kontribut shumë interesant në këto 30 vjet. Duke e përpunuar idenë, menduam që do të ishte e bukur që të kishim nga ana tjetër, t'i vendosnim për brinë në një tryezë të rumbullakët, ato shkrimtarë dhe ato artistë të cilët kanë patur aftësinë, forcën dhe ato që të çajnë dhe ato në një treg nga këto shkrimtarë që jetojnë në Shqipëri, në të cilë po përmend Yllia Taliçkën, Prezzogen, juve, po ashtu dhe Vera Bekteshi, një prurje pak më e vonë, por që ka arritur që të përkthehet, po ashtu sikurse edhe disa të tjerë, në cilë Kongoli, Kadareja e tjerë. Kjo ishte ideja fillestare.
Cili ishte synimi? Do thënë do të ishin në një tryezë këto dëshmi? Para se thoni synimin, unë do doja thjesht dhe zotin Artur e kemi këtu një nga këta prezencë që erdhi pikërisht ju erdhët pikërisht për tryezën. Për tryezën. Morët ftesën nga fakulteti dhe nuk është hera parë që vini në Shqipëri. Jo. Ju jeni midis dy brigjeve, le të themi, po... Ishte një iniciativë shumë interesante nga ana e Dianos për t'i prezentuar edhe publikut shqiptar, që këto shkrimtarë që jetojnë në Itali edhe nuk janë shumë të njohur, një pjesë e tyre nuk janë të njohur në Shqipëri. Ju jeni të njohur në Itali më shumë se sa këtu dhe kjo është e vërtet. Po, edhe unë bëj pjesë në këtë kuadër shkrimtarësh që jetojnë në Itali edhe gjithmonë kam pas dëshirën që t'jemi njohur edhe në vendin tim. Kjo në kuadrin e kësaj dëshire time, do më thënë, ishte një iniciativë... Ju erdhi dhe kjo ftesa. Dhe kjo ftesa. Shumë bukur. Mund të them që nga çmimi më ka ardhur të paktën 6 muaj përpara o 7. Si gjithmonë kërkon kohën e fermentimit dhe ideja. Dhe në njëjtën kohë kërkimit në terren. Në terren nuk kuptoj që gjeja indikacionet e duhura, unë natyrisht si emrin e zotit e Arturit, po e quhet, apo të dedjes, me cilin kemi takuar edhe para 2 vitesh në Leqe, në një konferencë të përbashkët që ishim, i kisha parasysh, por dëshiroja të kisha një kuadër më të plot të kësaj panorame shkrimtarësh. Edhe bëdhe këtë përballjen që ishte shumë interesante. Jo, desha të dalë në diku tjetër. Në fakt është shumë interesante në mënyrën e vet, fakti që ju jeni të njohur në Itali, dhe në Shqipëri vetëm një përqindje e vogël është në dieni të kësaj krijimtarie. Dhe ky ishte një nga synimet. Nga synimet e tryezës. Por duke u nisur po them këtë, synimi kryesor ishte ky, çfarë pson gjuha në momentin në të cilin ndryshon kod, pra del nga gjuha amtare dhe shkruan direkt në gjuhën një gjuhë tjetër, italiane në këtë rast. Dhe çfarë ndodh, cili është procesi psikolingvistik tek shkrimtari? Ishte një përsjatje shumë interesante e gjithë kjo. Dhe e cila më ka tërhequr gjithmonë edhe mua në kuadrin e përkthimit apo të përkthyses. Nga ana tjetër është fakti që nëse ka bjerri apo jo gjatë kohës që ti shkruan në një kod tjetër që quhet kështu gjuhësor, a ka kalke gjuhësore? Do thënë të gjitha ato që nga pikpamja sintaksore janë fraza të ngurtësuara, të cilat nuk mund të dalin dhe të përkthehen ad literam në një tjetër gjuhë. Dhe nëse kjo ndodh, si përballet, do të thënë sa e ka ndërgjegjësimin autori që po shkruan një kalk gjuhësor. Lejoni do të hapi një parantezë. Ne prandaj jemi në këtë bisedë, Jo, pa u futur në teknicizma, por në kuadrin e gjuhës, sepse e përses ne jemi fakulteti gjuhëve të huaja. Dhe këtu nuk bëhet fjalë vetëm për gjuhën, këtu bëhet fjalë për një kulturë të caktuar. Mëson një gjuhë, mëson një kulturë. Dhe siç dihet rëndom, çdo shprehje frazeologjike është produkt i një rrethane të caktuar kulturore apo historike. Sa herë që me studentët ne edhe personalisht ju them që nuk mund të riprodhoni dhe të thoni të njëjtën shprehje që keni dëgjuar dikun në anglisht, dikun në frëngjisht, dikun në italisht dhe ta sillni në shqip, sepse nuk ka kontekstin e duhur kulturor. Padyshim. Një nga shembujt më tipik të cilët ne kur i themi e mazeqës ma e të thanës. Si mund ta përkthejmë në italisht me këtë? Aty natyrisht del mesazhi, por nuk mund të kesh kurrë. Po ky në momentin nga një person i cili nuk ka njohjen e duhur etj, mund të tentojë një diçka. Janë kthyer edhe në anekdota, disa përkthime. Por kjo ishte edhe një nga elementet. Ndërsa fakti që të përballej me pjesën tjetër të kontingjentit të shkrimtarëve të spikatur të skenës letrare, sepse vërtet aty kishim një koncentrat cilësie, si nga shqiptarët që jetojnë këtu, ashtu dhe nga ato që erdhën nga Italia. Cili do t'ishte ky rezultat? Por shkrimtarët e këtushëm nuk shkruajnë vetë në Itali, shkruajnë shqip dhe i përkthejnë dikush tjetër. Por i përkthejnë italiani për shembull. Në moment që të gjithë ju që ishit prezent atë ditë, ju e dini italishten. Jeni në dieni. Janë të gjithë italiano. Dhe du të them që në një farm italian folës. Dhe kulturë italiane njohës. Kështu që në këtë pikpamje ju jeni në gjendje një secili prej jush që kur vepra ka përfunduar së përkthyeri, të kuptojë cili është, eventualisht ku çalon, ku duhet modifikuar etj. Ky ka qenë synimi fillestar, pastaj edhe projekti përfundimtar kur ne u gjetëm së bashku.
Mund të them personalisht paktën në cilësinë e sistemit të organizueses së tjerë, që jo vetëm kam ngelur unë personalisht shumë e kënaqur. Por më besoni se për risjell këtu Jehonën nga të gjithë ato që ishin prezent, por edhe nga ato të tjerë që kishin dëgjuar prej këtyre. Natyrisht salla ishte pak më e vogël, bëj fjalë për një nga sallat e bibliotekës së fakultetit, dhe por e zgjedhur enkas për këtë qëllim. Jo, mua më bëri përshtypje që studentët ndonjë në orë të gjata, që zakonisht gjejnë dhe mënyrën dhe largohen. Dhe ose të tjerë profesorë, gjithë, por ndonjë dhe dëgjuan me shumë vëmendje. Dhe më erdhi shumë mirë sepse aty ishin debate semantike të vështira ndoshta edhe teknike dhe semiotike, por të gjithë dëgjuan me shumë vëmendje. Do të thotë që ne kemi arritur atë që kemi ndëruar, që të bëjmë debate të këtilla midis nesh. Një sallë më e madhe ndoshta do të hiqte mundësinë e familiarizimit me njëri tjetrin edhe të mundësisë të lirshmërisë për të folur. Kjo ishte një gjë më intime, më e mbledhur dhe krijonte mundësi të tjera, siç në fakt ndodhi. Mua më lindi një pyetje nga çfarë zoti Artur më parë, dhe që them, ndoshta do ta diskutojmë ndonjëherë në ndonjë tryezë tjetër. Fakti që shkrimtarët shqiptarë që shkruajnë në këtë rast në Itali, dhe që shkruajnë italisht direkt apo ndonjëri prej tyre dhe përkthehet, që jeni ju është për shembull para Ronkubati që sot është në Amerikë. Gëzim Hajdari patjetër, poeti. Griselda Doka që ishte aty. Griselda që ishte ashtu, kam dëshirë të flas për Griselda, një poete shumë e mirë. Pastaj janë Vorpsi, Dones, Anilda Ibrahimi, që goxha Jehon ka pasur shumë. Mua më lind kjo pyetje që çfarë na pengon ne këtu në Shqipëri, që nuk arrim t'i bëjmë të njohur këta shkrimtarët tanë, të cilët temat i kanë nga Shqipëria. Po. Sepse shumica e tematikës është gjithnjë tema subjekti është marrë nga Shqipëria. Këtë ndoshta e prekim pak të tre këtu sot. Po, unë besoj se këto janë detyrat e të editorit, pastaj në qoftë se një editor italian e propozon një shkrimtar shqiptar që shkruan italisht në Itali, atëherë Kjo është pjesa italiane, por unë do thosh ja ne si botues shqiptar, si lexues shqiptar, kërshëria, dashuria, si kemi njohur Deradon, kemi njohur të gjitha ata që shkruanin dikur, ndoshta globalizimi. Ndoshta është faktori i kohës, duhet kaloj pak kohë. Ndoshta duhet kaloj pak kohë, duhet qetësohemi pak, nuk di Dian, çfarë mendoni ju? Kjo më duket shumë elegante që faktori i kohë. Megjithatë ndoshta Arturi e solli me shumë elegancë. Eufemistike dhe kjo. Nuk ka distraksion në momentin kur ti bën një punë caktuar. Jo, edhe do të ishte edhe kurioziteti i shoqërisë shqiptare që kemi këta prodhimtarë atje që po... Jana që se kujton, unë kam nisur fjalën atë për shëndetjen, duhet thënë një term që noblesse oblige. Po, na detyron, është detyrim, po. Ndaj kujt, jo vetëm ndaj këtyre shkrimtarëve dhe kontributit tyre, por më besoni të paktën në gjykimin tim. Unë e konsideroj edhe një noblesse oblige ndaj detyrimit që kemi ndaj vetes, për të kuptuar ku jemi dhe si jemi. Po sigurisht. Vetëm nga konfronti mund të dalë një rezultat. Edhe nga njohja. Dhe nga njohja. Do të thënë, në qoftë se letërsia jon do të ishte dhe letërsia e prodhuar në Shqipëri flas, jo vetëm nga shkrimtarët në Itali, do të ishte e ekspozuar më mirë në Itali dhe gjetk. Ne do të kishim ndoshta një pranim shumë më të natyrshëm në Europë. Patjetër. Sepse nëpërmjet letërsisë janë njohur gjithmonë edhe karakteristikat e kombit. Letërsia është materializimi i konstitucionit shpirtëror dhe mendor të një kombi. Dhe kush më mirë se sa letërsia, apo shkrimtarët në të rast, cila më mirë se letërsia dhe artet, mund të sjellin... është ura e vetme, mund të sjellin esencën e një popullate. Megjithatë, atë ditë ne dëgjuam një statistikë tek Tryeza, që e tha drejtoresha e Institutit Italian të Kulturës, që në Itali janë botuar 46 shkrimtarë që banojnë në Itali, jo që këtej. Që banojnë atje. Këtë nuk e ke në Francë, ke 3. Ose 5, ose nuk e ke në Gjermania se ekziston, apo në vëndet të tjera. Kështu që Italia sa ka mundur këtë kontribut, me shpit vogla botuese sigurisht, se nuk është larg të themi Mondadori dhe Feltrinelli. Me siguri është ekzigjenca e brezit parë të emigracionit që të shprehet. Që të shprehet, po ka qenë këtë dëshirë për të shprehur. Që të krijojë një identitet tjetër nëpërmjet librit, ta konkretizojnë ose ta tregojnë identitetin e tyre. Për shembull, në rastin tim personal ka qenë diçka interesante se në përgjithësi këto shkrimtarë që shkruajnë në një gjuhë që nuk është e tyre,
tematika e parë që këto shkrimtarë lëvrojnë është tematika, është historia e tyre vetë, domethënë, e emigrimit. 90% është kurse në rastin tim ndryshe, unë doja të prezantoja vlerat e familjes time nëpërmjet një romani të madh. Domethënë, kam ndryshuar një çik tematikën. Kronika që e kemi këtu lirë, por ne do flasim pasaj për librat tuaja. Po, kjo është një... Si tematikë. Ky është brezi parë, kjo është shumë e vërtet. Dian, në Tryez u diskutua shumë terminologjia letërsi migratore. Pati dhe ndonjë debat aty nga ju, nga një pjesëtar i grupit që kishte ardhur nga Italia. Dhe ju e mendoni si zoti Arben, për shembull, i cili duke që letërsia fjala migratore që e përdorin dhe francezët. Nuk e përdorin vetëm italianët, është një gjë që e kanë institucionalizuar nëpërmjet katedrave të tyre. Mbaj mend dhe këtu është bërë një debat mbi këtë, kanë ardhur pedagog nga Roma. Dhe juve ju duket sikur kufizon pak dhe e fut ke letërsia e emigrantëve. Duken si shkrimtarët. Do doja një mendim tuaj për ta thelluar. Po, është drejt. Në fakt, në vendosjen e titullit, argumentit të Tryezës Rumullakët, në cilin ishte literatura migratoria, është marrë si themi si tokfjalsh i huazuar nga përdorimi në Itali. Por, personalisht në këtë rast, i mbes mendimit që letërsia migratore është shumë kufizuese. Është kufizuese. Mbi gjitha gati pa dash dalë, sepse ligjërimi gjithsesi është shprehje një mentaliteti. Patjetër. Gati është pak denigruese, sepse në momentin që një kontingjent i caktuar, jo vetëm shqiptarësh, i çdo lloj nacionaliteti, shkon dhe jeton në një vend tjetër, nuk ka arsye më që të quhet migratore dhe jep dhe kontribut që të ketë. Ju jeni qytetar italian, ju jepni kontributin tuaj në të përditshmen, po ai sa në taksa, të themi, të dalim në terma të tillë konkret. Po, është vërtet. Kontribuon në shoqëri. Kështu që unë do të isha, por e përsëris në vendosjen e titullit argumentit kryesor, e kemi vendosur si një sintagm, si një tokfjalsh të huajtur. Të huajtur, sigurisht. Të marrë direkt nga gjuna. I cili me të drejtë u diskutua. Dhe me të drejtë. Unë do të quaja italiane, sepse... Po, jo. Okej, tematika është e tillë. Shiko, ju jeni edhe njohëse e letërsisë franceze në kuptimin dhe të atyre që janë përkthyer nga Magrebi në Francë. Unë kam dëgjuar disa emisione të këtilla, tek një TV5, në mos gabohem, ka një emision caktuar për librin. Dhe një ndër ato më kujtohet... La Libreri. Një emision shumë i bukur. Shumë interesant, po. Dhe një ndër ato të ftuar të shpesht, ishte edhe një shkrimtare e kohëve të fundit, e cila ishte nga Magrebi, por e lindur në Francë. Marok apo Algjeri, po. Ose kishte ardhur krejt e vogël në Francë. Tematika shumë interesante e saj, natyrisht i referohej një iluzioni që ajo kishte pasur pa hyrë tash në detaje, dhe gjithmonë ndronte shtëpinë që kishte gjyshja atje në Marok, në një kohë që se kishte vizituar kurrë. Dhe shtëpia në Marok e gjyshës i shëmbëllente vetëm si shtëpia që kishte parë. Dhe këta e qunin letërsi migratuar. Jo, këto e qunin letërsi franceze. Në atë moment të paktën u quhet letërsi franceze. Ajo kishte shkuar krejt e vogël në Francë. Në analogji dhe duke logjikuar në këto terma, unë konsideroj që do të ishte shumë më drejtë që të quhej letërsi italiane. Edhe unë kështu e mendoj. Do t'ju ndërpres pak se do të ndjekim një hapësirë publicitare dhe do rikthehemi në studio. Rikthehemi në studio, ju zoti Artur ishit duke shtuar diçka në këtë temë? Po, për sa i përket këtij definicioni letërsi migrante. Gjithë letërsia botërore është migrante. Po Amerika çdo ishte. Homeri ka shekuj që shkon emigron nëpërmes dhe. Emigron nëpër gjithë botën. Dhe janë këto kode, domethënë, që shprehen nëpërmjet letërsisë që edhe i bën njerëzit të njihen me njëri tjetrin. Është vërtet. Unë mbaj mend që kur nuk isha hyrë akoma në lëvizjen e barazisë gjinore në Shqipëri, ishte ajo periudha tranzitore, madje unë më kujtohet që vija në librat e mia personazh kryesor një djalë dhe jo një vajzë. Me një qëllim të caktuar më vinte instinktivisht, sepse kur shkoja në ndonjë bibliotek o në ndonjë librari thoshin, këto janë shkrimtarët shqiptar dhe ky është rafti i grave. Dhe mua kjo më futej më duke një diskriminimi të tmerrshëm. A priori. Dhe sepse ajo tregon që kjo është kategoria e dytë e shkrimtarëve, dorës dytë. Jo e dorës, jo e barabartë. Dhe kjo më kujton kur dëgjoj migratoria apo këto. Dhe një herë në Itali, mbaj mend, kur ne siç bëm një diskutim për një libër, ata thanë nuk kanë rëndësi, thanë ata kritikët, se nga është ky autori, rëndësi ka vepra.
Drejt. Dhe kjo më ka mbetur në mendje që vepra letrare. Produkti. Se ku e ka origjinën, temën mund ta marrë nga të doj. Pastaj, desha të shtoj dhe këtë, një nga synimet pikërisht në fillim të këtij projekti, ishte që të shihej nëse eventualisht, gjë që është një projekt në vete në fakt, por vetëm të ceket paktën, nëse letësia apo gjuha italiane ka pësuar eventualisht në një modifikim, sepse çdo lloj prurje ndërhyn në pasurim gjithsesi. E pasuron gjuhën. E pasuron gjuhën. Sepse është element sa gjuhësor po aq kulturor. Dhe edhe kjo do të ishte e bukur që të trajtoj në një tryezë tjetër. Dhe është një debat. Dhe është debat shumë interesant. Bile francezët kanë hequr dorë nga purizmi, që e patën si çmenduri në vitet 70, që hoqën dhe tabelat anglisht nga kafet. Vendosnin edhe penalizime shumë të forta. Edhe penalizime kanë hequr dorë tashmë, sepse gjuhët po komunikojnë si enë komunikuese, është një gjë. Edhe është shumë interesante. Dhe po hiqen muret. Dhe po hiqen muret. Këtu kemi 4 romanet tuajt, keni pasur një prodhimtari mjaft të mirë. Shtëpia botuese juaj kryesore është Besa. Besa, po. Që le të themi që na i dha Besën në vitet 90, Livio Mucci dhe e mbajti dhe po e mban. Dhe duhet ta falenderojmë fakt. Edhe unë kështu them që është një editor që çuditërisht interesohet për kulturën shqiptare, jo vetëm me fjalë, po edhe me fakte, sepse në të vërtetë në kolanët e kësaj shtëpie botuese, Besa, kanë hyrë shumë autorë shqiptarë. Po thuaj se të gjithë. Po. Me thënë, çfarë të gjithë nuk mundet, po ai çfarë ka mundur të dëgjoj me kriteret e tij, kush merrte çmim, kush bëhej i njohur, të rinj, të vjetër, klasik. Ai e ka filluar me Mitrush Kutelin, me Migjenin, mbaj mend. Po, me Kadaren kanë nxjerrë. Patjetër pastaj, po, me gjithë autorët e tjerë më pas. Kështu që ju keni botuar me Besën. I libri i parë juaj ka qenë Kronikë? Libri i parë ka qenë Kronikë, një jetë në heshtje, që është i vetmi libër që është në 2 gjuhësh, është i shkruar shqip dhe italisht. Është shkruar stesura e parë shkruar shqip, pastaj e kam rishkruar në italisht, pastaj akoma e kam rishkruar shqip dhe rishkruar akoma italisht për ta përmirësuar, domethënë. Kronika e një jete në heshtje. E një jetë në heshtje, po. Si e ka titullin italisht? Kronika di una vita in silenzio. In silenzio. Këtu brenda kam janë 9 personazhe në një dhomë. Po, e keni prezantuar ju këtu këtë libër, unë e mbaj mend. Po, e kam prezantuar. Në 2006, në panajirin e librit. E librit, po. Kam pasur nderin të më prezantuar. Kemi qenë bashkë, po, në atë takim, po. Edhe tregojnë qik historinë, është do më thënë histori familjare. I lutem dhe kamerave ta tregojnë librin, po? është histori familjare, është histori edhe e vendit tonë, sepse fillon nga koha e zogut. Ju jepni një si sag, le të themi. Është një sag. Pastaj nga ky libër, do më thënë. Po, këtu kemi dhe librat e tjera. Po, kanë dalë edhe këto librat e tjera. Këtu kemi një interesant që i keni lënë, le të themi titullin shqip, La Teqja. Teqja. Se si mund të themi italisht në botë? Nuk ekziston. Manastir, mund të themi. Po jo, po manastiri është i krishterë. Po, është tjetër gjë. Është e pa përkthyeshme dhe unë nuk kisha mundësi. Ka një subjekt religioz? Po, ka një subjekt, do më thënë, interesant, që më ka ngacmuar edhe nga kjo subjekt interesant, kam ndërtuar një histori. Një histori tjetër. Këtu kemi preludi vjeshtës, po. Këtu ky është italisht, nuk është shqip. Po, është vetëm italisht. Edhe Teqja është vetëm italisht. Vetëm italisht. Ju shkruani, pas edhe Eduardi, që është libri i fundit. Mund të themi që ky është libri nën, që kanë nxjerrë pastaj janë zhvillime të personazheve të historisë. Ju shkruani tani direkt italisht. Më shumë. Unë shkruaj direkt italisht edhe për shumë vite kam kërkuar, kam bombarduar veten time me lexime italisht në mënyrë që të stërvis gjuhën dhe të shprehem materialet shqiptare t'ia prezantoj një publiko italian. Ndërsa tani po ndodh një fenomen i ndryshëm. Tani po kthehem në origjinë, domethënë më pëlqen më tepër të shkruaj shqip. Edhe poezitë e fundit që nxjerr, domethënë, kanë më tepër tendencën të rishkruajnë shqip,
Ky është shumë interesant si proces, po e mendoj. Është kjo, domethënë, nuk e di, ka ndodhur ky proces. Në fillim, domethënë, është dëshira jo për ta harruar Shqipen, por për ta lënë më njanë, për të pasur një kod tjetër, domethënë, shprehje. Se do ishte dhe komunikimi me lexuesin italian më i drejt për drejt. Pastaj si duket lodhet Rikthesh ke nëna. Rikthesh në origjinë, është një shumë interesant. Ishte shumë e bukur ajo që e than italianët apo e tha dikush aty, që gjua nën është lingua madre dhe ishte lingua matrigna. Po, lingua matrigna. Gjua njerk. Nuk u tha me të keq, u tha me të mirë, do me thënë ke gjuna, mund ta shpjegosh Diana më mirë. Jo, ndërkohë po mendoja në fakt këtë që po thoshte Arturi në lidhje me besoj është një proces shumë i brendshëm psikologjik, i identitar. Besoj. Edhe kompleks. Kompleks në mënyrë absolute. Do të thënë, fakti që nuk e di në çfarë moshe keni ikur ju prej këtu. Në 22 vjeç. Nga zona e Durrësit keni ikur. 22 vjeç në një kontekst shumë të vështirë ekstrem nga Shqipëria, kalon në një tjetër kontekst. Adaptimi është pjesa më vitale e çdo qenie njerëzore dhe kjo vjen edhe në mënyrë të natyrshme, nuk është se bëhet me llogari. Ti do të futesh në një siç quhet pëlhur tjetër, sociale dhe kulturore, dhe në mënyrë instiktive i gjithë organizmi merr armët për tu futur në këtë pëlhur. Atë deshi ndoshta. Unë mendoj se është kjo. Edhe një ndër këto armë, një ndër këto mënyra dhe mjete është në mënyrë madje mendoj se është e para. Është gjuha. Pa gjuhën ku do shkosh. Unë them që një nga sukseset, prandaj kemi edhe ne nga ajo shifër që na dha drejtoresha e institutit, 48 shkrimtarë apo 46 sa ishin. Nuk është një rasti për mua. Po jo, është shumë e shpjegueshme. Po, është e shpjegueshme. Ne kemi një familiarizim të tillë me Italinë dhe me gjithçka që e përfshin ato që quhet italianitet. Fal kësaj afërsie gjeografike, fal një historie mirë vjeçare e tjerë, në të cilin ne jemi futur gati, ne po them të gjithë shqiptarët, ne jemi futur gati si në shtëpinë tonë. Pavarësisht vështirësive. Pra, le ta marrim në kompleks, në mënyrë universale. Asnjë nga komunitetet e tjera dhe ne jemi në dieni nga të gjitha kontaktet që kemi me Italinë që prej 90-s, asnjëherë prej komuniteteve nuk ka patur këtë shpejtësi futjeje të natyrshme në jetën e të përditshme dhe të mendimit italian, të themi. Edhe mikpritjes që ata bën, në gjithë ndërlikimet që patëm, edhe me keq kuptimet e stereotipet, prapë shqiptarët u integruan më mirë atje se. Artur, u tha, pikërisht, më duke se Arben Dedja tha që unë tani kur përdor Shqipen si kur vë një syze, që ndjek të mendimin tuaj, të vështirësisë së gjuhës. Tash po mendoni që të botoni ta zëm në Shqip direkt? Po, tani bëhet një impenjim konkret. Ky bëj impenjim konkret. Do gjej formën që ti botoj edhe në Shqipëri, sepse ka qenë një mungesë brenda meje, më vinte keq. Që mos njifesh, duhet filloj nga vendi jo, domethënë njohja, pastaj. Dhe ndoshta është dhe rrugëtimi i individit, apo jo? Por një ide, ka që është shumë e vështirë gjithmonë gjetja e shtëpive botuese. Ne për fat kemi besën, por në përgjithësi për një autor tjetër që nuk është i lidhur me besën, e ka të vështirë ty në shtëpi të mëdha botuese italiane. Sepse hyn në mes edhe të drejtat e autorit dhe janë probleme më të komplikuara pastaj. Jo, po një shtëpi e madhe botuese italiane nuk i afrohet shumë, le të themi në thonjza gjuhëve të vogla. Është kjo. E ndjeni ju atje këtë, për shembull? Po, patjetër. E ndjeni. E ndjeni dhe ne këtu, kështu që nuk është... Kjo është një nga vështirësitë. Pastaj ne merremi me një sferë që është sfera e kulturës, ku domethënë këto gjëra bëhen sepse ne kemi dëshirë të shprehim, të tregojmë identitetin tonë nëpërmjet një libri, nëpërmjet të japim një mesazh kulture, domethënë dhe njohje. Edhe janë sfera që... Jo, po kjo dhe ka ngritur, le të themi, identitetin shqiptar në përgjithësi në Itali, se vitet e para kanë qenë me stereotipe, sikur ne shkonim vetëm banda e tillë, kurse sot ju jeni dhe piktor, po një kryesisht akuarele. Po, merrem me akuarele, kam fatin të jetoj në Firenze, një qytet që lëvërohet nga turistët, vinë shumë turistë, domethënë, edhe në sajtë akuareleve të pikturave jetoni, se me libra nuk jetohet, ajo dihet.
Po, si një... Ekspozita të ndryshme? Kam një situatë shumë komplekse, sepse, do me thënë, ndjehem shkrimtar, nuk ndjehem piktor. Po jetoj me pikturët, kurse shkrimi ngel një luks i dytë, do me thënë, po që ja rëndësinë më të madhe, do me thënë, libra. Dhe kjo qëndron dhe vërtetësia, se njeriu atë e bën jo për asnjë lloj fitimi. E bën thjesht sepse është vokacioni, sepse është... Unë duket binom shumë natyrshëm. Është i natyrshëm. Shkrimtar, piktor... Edhe mua më duket krejt i natyrshëm. Janë lidhur gjithmonë artet me njëri tjetrin. Bile do të kishte qenë mirë të kishim dhe disa nga pikturat tuaja këtu, po kësa radhe ju... Herën tjetër. Herën tjetër, se ju kushtuam kur të bëjmë një promovim librit tuaj në Shqip. Drejt. Apo jo, dhe kur Diana na bëj një tryezë... Nuk du të marrë përsi për impenjime që pasaj eventualisht nuk mos t'i maj, por do të kisha da shumë që kjo të bëjë si takimi përvitshëm. Po, do t'ishte shumë mirë. Nëse do t'ishte mundur të paktën një herë në 2 vjet, të kishte një përditësim të shkrimtarëve që jetojnë jashtë. Përtej spondës, përtej bregut, të cilët vinë dhe sjellin bëjnë të ditur në Shqipëri. Pikërisht fakti që po flisnim parë i procesit të kalimit nga një spari ti kalon më një herë në gjuhën italiane. Pastaj rikthesh në Shqip shumë interesant. Më duket se ka qenë, duke lënë mjan lehtësinë apo gjuhën, ka qenë edhe si, po e shpjegoj në një mënyrë tjetër, magari, ka qenë një nevojë e parë e gjithë atyre që ikën të shkputeshin nga konteksti që kishin lënë mrapa. Ishte nevojë. Edhe t'ja tregonin të tjerë atë që kishin kaluar. Si themi të purifikoheshin nga çdo gjë që kishin mbartur me vete. U futën në atë proces, mirë po ajo që quhet unë kam përmendur kur ishim në Leçë, është një varg i një këngë të Ornella Vanonit, që thotë senza radici noi non siamo più liberi. Pa rrënjë nuk jemi të lirë. Duket si kontradiktore. Po, shumë e bukur. Që rrënja të bëj të lirë. Se rrënja duket sikur në fund të detyron. Jo. Kur ti ke rrënjë të thella dhe kur ti rrënjë ti ke të vendosur në mënyrë të fuqishme, solide dhe të konsoliduar, do të shkosh patjetër aty. Dhe duke patur ato të qarta, ti mund të lulëzosh me deg të pafundme. Dhe unë them që ky është një proces që ka ndodhur tek gjithë këta. Po, shumë interesante është në fakt. Edhe Arturi e shpjegoi bukur që para të... Jo vetëm me gjuhën, edhe me muzikën, për shembull. Absolutisht. Ishte një periudhë që i lash këngët shqiptare, domethënë, fare, për të absorbuar çdo gjë të re, domethënë. Të artit muzikal italian. Italian dhe botëror. Mirë, po tani është tendenca që të kthehem në origjinë. E njëjta ide, domethënë, që thash më parë. Një pyetje kisha unë, komunitetet shqiptare që jetojnë në Firenze, kudo në Itali, ju interesojnë të riqen ndaj librave tuaj duke ditur që jeni shkrimtar shqiptar, për shembull? Për shembull, në Firenze mundohemi të mblidhemi, kemi edhe një konsul honorario. është çike vështirë, po këto festat për shembull, për festa mblidhemi, edhe bëjmë. Po kështu që të organizojë një takim për librin nuk para bëhet. Kur i organizoj për shembull takimet për librin i bëjmë gjithmonë nëpër librari edhe vinë natyrisht edhe. Ka gjithmonë shqiptar. Edhe po, ka edhe shqiptar. Kanë dëshirë ta shikojnë autorin shqiptar. Po, ka interes domethënë edhe në këtë drejtim. Se Firenca, zona e Toskanës ka shumë shqiptar, me sa di. Ka shumë, është një nga zonat më të populluara me tanët. Do doja të cekja dhe të përmendja edhe një herë dhe 2 të ftuarit e tjerë që kanë qenë. Si Arbendedian, i cili në fakt ka patur mundësinë të vijë edhe herë tjera dhe njihet në një farë mënyrë nga rrethet që natyrisht merren me librin. Ka qenë më aktiv këtu. Dëshiroj të ndalem pak vetëm një minutë tek Griselda Doka, e cila është një grua e re me një spesore, i thonë italianët, por me një pesh, e cila është vërtet shumë... Kështë e fituar dhe një çmim nacional. Ka fituar çmim në Itali, ka bërë doktoraturën atje, është një, unë i them një vajzë e cila lufton në të përditshmen për të qenë ajo që quhet për të qenë dinjitoze. Profesionalisht dhe privatisht. Edhe privatisht. Dhe mund të them që gjëjen e parë që kam dëgjuar në diskutim në Leçë ishte strukturuar mirë, njeh lehtësinë shumë mirë. Pa teknikat e interpretimit. Dhe ishte studiuse e lehtësisë. Dhe studiuse e lehtësisë, pa nuk është vetëm thjesht prodhuese e lehtësisë. Dhe e njëjta gjë edhe po a ditë.
e cila me të njëjtin, si themi, përunësi dhe thjeshtësi, shpalosi veten. Dhe unë them që nuk mund të kemi mision më të mirë se sa të japim za këtyre zërëve. Në qovë se ne nuk e arritëm se iku, se do ta kishim ftuar. Do ta kishim ftuar, po ka ikur që atë ditë. Po ka ikur që atë ditë. Po do gjejmë një rast tjetër kur ajo do vijë do ta. Natyrisht. Dhe i falenderoj faktikisht edhe publikisht këtu. Si Arturin, si Arbenin, ashtu edhe Griselden. Që mundën edhe që erdhën. Po lanë punët e tyre edhe erdhën. Ja, po ky është një kontribut që të gjithë mundohemi të japim për të bërë të njohur këtë punë që bëjnë shqiptarët. Se shumë herë këto mbeten si të heshtura edhe nuk di. Po, ashtu është. Kanë kaluar shumë vite. Kanë kaluar vite. Akoma jam i panjohur. Po. Në Itali jeni i njohur, po. Isha. Ja, në Po Shqipëri, është me faza. Po në Shqipëri, edhe në Shqipëri, po këtu po që se nuk ka shumë hapësira për letërsinë, prandaj. Duke i metur mendimit fillestar, që e pata shprehur diku në një moment, mendoni që do të ishte, sikur të bëj një projekt i studiuar mirë, për të zgjedhur përfaqësuesit më të mirë të letërsisë shqiptare në një kolan, në një opera, në një edicion të veçantë, duke zgjedhur jo vetëm nga të dy palët. Letërsia shqipe. Unë flas letërsia shqipe duke filluar nga shekujt, ato që kemi ne përfaqësues më të mirë, në një projekt që natyrisht kërkon dhe në këtë rast kemi të bëjmë përkthjet në e shëmtuara në këtë rast është që përkthehet në financë gjithçka. Por ama nuk është kurrë gjithçka që fillohet ka gjithmonë. Nuk është kurrë e pamundur. Le të hidhet ideja dhe unë e kam hedhur para 2 vjetësh në Leqe. Sikur të bëhet ky studim, të merren sikur 10 autor, 12 autor të gjitha shkollave që kemi patur, shkollave letrare, apo të rrymave, apo të kohëre, të konteksteve letrare e tjerë, do të delte me 20 do të ishte për mua numri perfekt. Do të delte një edicion që i përkthyer sikur edhe një projekt 10 vjeçar. Përkthyer me qetësi. Ne do t'i bënim nderin më të madh vetes edhe kombit. Patjetër. E konsideroj si një mision i cili do të na bënte ne. Mos hiqni dorë Diana nga kjo. Jo, unë kam shprehur një herë, po e them edhe këtu. Dhe po e thoni përsëri. Dhe do t'ja përsëris edhe një herë editorit, sepse e kam përmendur pikërisht tek Livio Munçi. Tek Besa. Po le të shpresojmë që forcat dhe energjitë të bashkohen. Mund të bashkohen. Që të bëhet kjo gjë. Dhe departamenti italisht i ka këtë mundësi. I ka këtë mundësi. Në potencial njerëzor, profesional. Patjetër. Po kështu studentët. Do të përkrajnë në një editori. Editori do të ishte i gatshëm, këtu bëhet fjalë për një financim, mund të ishte një financimi, mund të jetë një projekt për shkak që mund të aplikohet ministrive ose edhe i Bashkimit Evropian. Europa Kreative jep financime të tilla. Duhet punuar pak për të gjetur burime. Mund të them që personalisht e kam që tani të qartë cilët mund të ishin përfaqësuesit, por kjo do bëj me grup pune. Kjo do bëj me grup pune, me kritere, me Më vjen keq që po na mbarojnë minutat. Kishit një gjë për të thënë? Jo, do të thoja që nuk janë vetëm shkrimtarët, për shembull italo-shqiptar, por ka edhe shkrimtarë në Francë ose në Gjermani, në Greqi. Patjetër, por në këtë rast Diana në këtë rast unë marr në konsiderat vetëm atë për cilin merrem, domethënë. Po le të shpresojmë që do të takohemi përsëri në këtë studio me një produkt nga ky që thoni ju. Kush e di? Ka gjëra që janë dhe më të zorshme dhe bëhen. E vërtet. Mund të bëhet edhe kjo. Ju falenderoj shumë që erdhët, veçanërisht ju Artur që erdhët që do ikni, edhe Dianën për të gjithë kontributin e madh që jep për letërsinë, për multikulturalizmin. Edhe unë them për integrimin në Europë, se ky është integrimi. Ja ju që shkruani në 2 gjuhë. Ose për rivendosjen tonë, se ne jemi rivendosjen tonë në Europë. Rikthimin tonë në Europë, le të themi. Faleminderit dhe punë të mbartur. Faleminderit juve.